mban jehona jon, gjithë shqiptarët I bashkon, në një gjuhë e një zakon, në flamurin e shqipoj, fluturon e shqipjas nalet, I hap krahët pushton malet, kënde këngët ande I valle, tunden skenat e festivalet. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Këto këngë e këto balle nga këto troje legendare, dorë pambar zbulon thesare në jehonën ton shqiptare. Gjua shqipe ku është shkruar, në çdo reshte, në çdo shkronjë, brez pas brezi është kënduar dhe në sheku I do jehoj. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Jehona shqiptare, botës marle Ti tregoj, se Shqipëria sa përoj, do kërceje, do këndoj. Përshëndetje, ju falenderoj që dhe në këtë event promovimi të librit të autores Donika Meta Gjura, të titulluar Pranverë në vargje në poezi. Kam nxjerrin me pak fjalë, autorja vjen nga Bulqiza, po për më shumë detaje, unë ftoj redaktorin e librit, zotin Ilmi Dervishi, që të flasi në fillim prezantimin e autores dhe çfarë përmban libri. Përshëndetje gjithë, dhe mirë se keni ardhur. Donika vërtet vjen nga Bulqiza dhe vjen me librin e parë në poezi, por lexuesi I saj e ka ndjekur edhe rrjetet sociale, por edhe me krime të tjera. Në fillimet e jetës rinjës edhe ka qenë dhe këngëtare, pastaj mor me tekste këngësh dhe të në fund me librin me poezi. Poezia e Donikës ka një të veçantë se kurdo që të lexojë e kupton se është poezia e Donikës, sepse ka tepër origjinale në stilin e vet dhe mënyrën se si e trajton poezinë. Ka vërtet të mira që ja vlen ti lexosh dhe ta kesh në bibliotekë. Ju uroj suksese Donikës dhe me libra të tjera. Madje që Ilmi u e tha shkurt, nuk foli shumë për autoren, e la Elmin që ta shpalosni juve, por unë doja që autores ti lexoj dy poezi. Pse ti? A mi më I them dhe një. Bile ato gjatë gjysmë. Mikes. Përse moj mike imja më ke marrë kaqinat, po të kryen xhelozia e s'po ndjehesh rehat, po s'je veç për me mua, me gjithë kështu vepron, me mashtrimet e tua në mëkate jeton. Natën në përëndra
Mikeshat I shikon, zgjohesh si e çmendur, e me dorë I kërkon. Gjithë kemi bërë ndere, kaq shpejt I harron, neve na bën vrerë, veten e shkatëron. Ke ligësi në shpirt, ne këtë e dim, nuk sheh mirë nga syt, kudo duket e rësirë. Kthehu nga dielli e bëj autokritik, Zoti të sheh nga qielli rrugën ta vëm dritë. Mos më keq kuptoni se kam asnjë. Këtë mike përdora për të bërë një poezi. Tani mira më ftoi mua, ndërsa unë do ja pasoj një voglushe. Le ta filloj ajo, le të jetë një augur I mirë për promovimin e librit të zonjës Donika. Sepse ne një ditë do shkojmë, mosha bën vetën, një penjime bën vetën, dhe misioni ynë është që t'ua lëm pasardhësve, t'ua lëm atyre më të vegjëlve. Alesia vjen nga Konispoli. Dhe ky është dhe misioni I shoqatës Jona Shqiptare, që vazhdon të gjithë shqiptarët nga Vermoshi në Konispol, të gjithë brezat, të gjithë kulturat, pa anësi politike. Alesia, poezin për ty, që kemi zgjedhur. Ka për përdore, kënduan në hodhën valle, ishin të veshur bukur, flutur krahshkruar në gjamin, festuan në përru, gëzimin bashkë ndanin. Si vjen ndryshe erdi, fëmijët I qeti në shtëpi, shkolla kopshte e qerde, virus Covid, kyçi në dry. Se e gëzuar vogëlushja, edhe pse në shkollë shkonte, me laptop e telefon, vjershën e recitonte. Mallkuar qofta ajo dorë që Covid, në planet shpërndan, shpejt do I vi ajo orë, Zoti vënon për s'harron. I kështu ku Covid ka planeti, lëri fëmijët të gëzojnë, asje keqet mos I beki, si pranverët të lullëzojnë. Bravo! Po më bukur nuk ka ma, Lola je e papare. E lënduar. Në telefon më thirre pa pushim. Më shkruaje ditë e natë. Fjalë të ënda më thoshe në fillim. Për mua s'ka gjumë me qëtësi. Nuk ka ratë. Në djallë ajo kamer kur të dy u pamë. Ajo buzqeshje djellore se përballova dot. Në dashurirash. Ashtu, me shikim të parë. E nga syri I bukur më rëshqitën lot. Pareshtur të kërkova një kafe të pimë. Po më thoshe pritë sa të vite hajnë. Jo veç për kafe, por gjatë do të rrim. E unë pritë gomar sa të dalë vari. Nga kjo loje fëlliqur jam pak e lënduar. Një zemër e brisht, lotin e kthe në gëzim. Ndoshta kjo sprovë më dukej për të kaluar. E tash më shërbeu për mirë ky mësim. Mbas Lolës, ftoj dy voglushet, dy princeshat talente, super talente dhe janë të, me të vërtet janë për gjithë, po për Jonën Shqiptare janë fituese të shumë edicioneve të festivaleve, dhe unë ftoj Gracie Lita dhe Klea Rapi që do lexoj poezin, pastaj do këndojnë edhe këngën dhe tyre njëra pas tjetrës. Përshëndetje të gjithëve, si fillim ju uroj shumë suksese autores Donika Metagjura. Dhe shumë faleminderit për ftesën. Poezia që unë kam përzgjedhur është Përse jemi kaq të liq. Përse jemi kaq të liq, e njëri tjetrin se durojmë. Ti thirrri mendjes në armiq, se kështu drejt fundit po shkojmë. S'po njohim Zotin që na krijoi, e kërkojmë kur jemi në hall. Ndaj dhe ai na largoj. E me këto sprova na çon vërdall. Të jetur për pasuri, deputetët zihen si qend. Në këtë truall nuk ka qetësi, nëse njerëzit nuk vënë mend. Djali I ri që pi cigare, e shejtani e urdhëron. Për prindër s'janin fare, e vret nënën për pension. Kjo botë nga I ligu trazohet, njerëz të mirë ka më pak. Tani që globi po lëndohet, digjen bashk të njohë të thatë. Unë
jam Klea Arabi, i uroj poetës shumë suksese. Kam përzgjedhur poezinë Duaje Nanën. Duaje Nanën. Duaje Nanën, o njeri, sa të jetë e gjallë, gjyrë që ta dha me pi, të ta bëj halal. Duaje Nanën. Duaje Nanën, o njeri, sa të jetë e gjallë, gjyrën që të dha me pi, të ta bëj halal. Sa jo tash ka nevoj, ta ledhatosh me dashuri, ti ofrosh çfarë të kërkoj, i moshuari bëhet 2 herë fëmijë. Nëse nëna të këshillon, ti zërin, mos janë greq. Puthja ballin, merrja dorën, e gojës bëri fre. Nëna është margaritar, dielli që të ngronë në çdo stin. Nëna është një thesar, nëna e lind njeriu. Mos e plak në njashtë, pashat Perëndi. Nëse do të jetosh në paqe, shtrëngoje fort në gjim. Një lindje në maternitet, pavarësisht se nuk është fëmijë, por do ngjelet si fëmijë në duart e lexuesve për shumë kohë. Urime dhe juve zonja Esmeralda dhe Mirej për rrugën e vështirë, por të suksesshme, si kandidate për deputetën në forcën e LSI-s. Faleminderit dhe juve të pranishëm. Nuk dua të zgjatem shumë, po edhe unë po lexoj një poezi, derisa mirat na gjejnë këngën e radhës për të përshëndetur. Më del përpara një poezi e cila titullohet Mos më thuaj. Mos më thuaj se s'të dua, se nuk të besoj, se leroj të tallesh me mua, dashuria nuk është loj. E shekot që erdhe, unë fare nuk të prita, dëgjova ta shëtheme, kaq shumë më mërzita. Njerëzit nuk flasin kot, gjithçka ata e din, u kishin para të 2 tokë, diku në një lëndim. Vëqetat me lule në kokë, ti kishe thurë kurorë, e ti zbrisje në tokë, shkërseje si me të orë. Bravo, shumë bukur. Atëherë, vazhdojmë? Të vazhdojmë me Grace-in, prezentoje. Do vazhdojmë të japim fjalën e Esmeraldës, ndoshta dhe nuk ka kohë për të netur shumë gjatë. Urdhër. Atëherë, unë ju falenderoj të gjithëve për ftesën. Është kënaqësi shumë e madhe për mua që jam këtu sot. Do doja t'ju uroja pa diskutim shumë suksese Donikës. Librin fatkeqësisht nuk kam filluar ta lexoj akoma gjithin, pash disa nga poezitë, më pëlqyen. Është shumë real, shumë konkret. Unë nuk pretendoj që t'jem eksperte nga letërsia, kështu që më mirë kupton. Gjykimi im dhe vlerësimi mund të jetë ndoshta i një lexuesi të thjeshtë, por më pëlqen sepse është real, i prekshëm, i bukur, ka dhe optimizëm, por edhe pak tragjedinë aktuale ku ne jemi, sepse pash poezitë për COVID-19, pash edhe për gruan, për dhunën, edhe mesazhi mbi gjitha për gratë e dhunuara sot ishte një poezi me stop dhunës. Më pëlqeu pafund sepse përcjell një mesazh shumë bukur. Unë të uroj suksese, shpresoj që të mos të ndalosh me kaq. Këto librat janë pa diskutim edhe për fëmijët tanë nesër, shumë bukur për të lexuar, edhe për të pasur, unë do ta kem me kënaqësi më të madhe librin tuaj, edhe do pretendoj edhe ta shpërndaj, edhe ta shesim, edhe ta promovojmë, dhe jo të vetmin, kjo është vetëm fillimi i kësaj. Kështu që unë ju faleminderit, ju uroj suksese të gjithë personave dhe jam shumë e nderuar që edhe më keni thirrur sot e ftuar. Faleminderit. Yeah.
poetesha këtu nuk janë pajisur nuk e kanë në dorë librin e poeteshës e autores Donika Metagjura, por do ju lutem nëse mundet, Donika i ka ty mund o Lola Zamet i ke libra. Dhe unë gjej rastin dhe ftoj që të lexoj poezienë Zoti Selim Çerbia, nëse mundet të urdhëroj, edhe të pas Zotit Selim do t'i japim fjalën Zotit Nexhmedin Basha. Pastaj vazhdoj. Donika, dhe me që komisat pranishme jam femra, më zgjella një poezi të saj, madh, që ja kushton nanës. Madhi për ty e shtrejta nanë, osa shumë me ka marrë, të të gjoj atë zotë ëmbël, dhe me ty të qaj një hapë. Do të vej, mëjnon të varë, si vulkan të shpërthej, të qaj, të bërthas, sa të tundet mali, këtë bërën nga shpirti të nëzirë. Do të vinë të varë, të rëfej, se sa shumë unë kam vuajt, ngrem, rëzoh, shpirti më dhemë, se e thimet do të me rujt. Thonë se bia e nënës i njërë. Kjo fjallë qenë ka e vërtet. Brez, pas brezi kështu shkonë, nisin vujtjet qysh në djetë. Nënë do të vinë, i të ditë të varë, të themë se më kanë ofenduar, bëjë që kur s'dëgjojnë nga halli, sot në këtë kohë duhet me duruar. Të vinë të varë e të rëfej, si u prish më nënë kjo botë, vlau, vanë, mos e një, rrihen, vritën, për i sop tokë. Të vinë më nënë të varë ytë, të rëfej, se kohët kanë dëshuar, të rinë të rejat në mërgim, e pleqët vetëm si kërsunë. Si të vejnë këj halli jonë, i kanë mbyllë edhe kufit, nga këj dreq Covid, koronë, as nuk shkojnë, as nuk vinë. Të rishëmësesë. Unë jam Nexhmedin Basha, libran, kam derin që jam të në promovimin e librit të një librane, të Donika Metagjurës, e cila në përmet faqeve të këtij libri na jep një thot nga bujqiza dhe libra. Ju uroj suksese poetës dhe redaktoj të librit Lumi Dervishi. Njëkohësisht falenderoj edhe kandidatën për deputete të LSI-s që është prezent këtu dhe dha një premtim të gjithë poetët, krijuesit, që libri nuk do të mbetet më në bibliotekë, por të shpërndahet nëpërmjet gjithë njerëzve që të lexojnë dhe të marrin mesazhin që përcjell libri. Në fakt, unë nuk e kam lexuar gjithë librin, por poetën e kam ndjekur nëpërmjet rrjetet sociale. Dhe nëpërmjet rrjetet sociale kemi parë poezitë e saj, të cilat ka marrë dhe çmime nga dritare poetike, siç është në bashkoj poezia e Flamurit, Fladi edhe të tjerë. Më falni që nuk përmend ndoshta një dritare tjetër, por për momentin këto kujtoj. Nëpërmjet poezive të saj del në pak, që ajo ka një dimension të trajtimit të problematikave të këtyre poezive. Është familja që është bërthama e saj, që ajo e trajton në mënyrë të drejt për drejt dhe originale, si që është fëmijërinë e saj, vendin ku lindi dhe u rrit, vendin ku ka tradit që është Skënderbeu, heroi kombëtar, Gjergj Kastrioti, gjithashtu asaj i dhëm edhe shpirti për çështjen kombëtare, të cilën e trajton nëpërmjet poezive të Flamurit. Gjithashtu nuk mbetet jashtë kësaj vëmendje. Unë faktikisht ka lexim rresht për rreshti, po ka lexim edhe kryq, ka edhe lexim vetëm me titull poezish dhe duke futur në thellësi. Ajo nuk lën pa përmendur edhe këtë smundje që na ka përthyer gjithë. Pandemia, ky armik i
i rrezikshëm. Ndaj, duke përfunduar komentin, do t'ju uroj suksese dhe ju uroj gjithëve suksese në krimtarinë tuaj. Ju falenderi. Kam zgjedhur një poezi, nëse nuk do të bezdiseni, të lexoj këtu para jush. Ti po ikën. Ti po ikën si një mallkim. Në sytë e njerëzve lëlot pasar. Gjithë kohën në mbajte në izolim. O Perëndi, largoje me rënjë këtë farë. Kjo fare keqe planetin sulmoj, varfri për dere stre në sol. Zeheri me ret qiellin nguloj, lakun në fyt, shpirtin në mori. Kush e din sa zemra son dhe lotojnë, në tryezë ju mungojnë në prindët, buka në fyt, lidhet poshtë shkojnë, i mallkuar qofsh, ti vit, e Covid. Në nëson zemra po i qanë, sofër shtron ka humbur fëmijën, e nën veten e mjera nën, i mallkuar qofsh, ti vit e Covidit. Inshallah Zoti do bëj që të ndryshoj dhe kjo pramere që po nis, të nis me gëzime dhe hare në gjithë familjet tuaja. Faleminderit. Faleminderit Zoti Mexhbetin. Unë kam nderin nëse i shikoj librat në duar, unë eftoj poeteshën artiste Anila Kodra dhe Buqa Gollin, bëhet gati, pastaj Moza Shei, Nafia, njëra pas tjetrës ju dua këto. Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi që jemi bashkë këtu. Unë do një të uroj shumë suksese, të vijosh me libra të tjerë, mos shteroj kur pena jote. Do doja që poezin ta zgjedhësh ti, që unë të lexoj. Atëherë, Bulqiza, Thesari Pashtershëm. Rëzmalit, rënkim qyteza ime e varfër. Bulqiza, Thesari Pashterur i vendit tim. Por edhe hallë e madhe e zemër shoptuar, në dimrat e acat, shtati të dritet e të ndrim. Vagonist, minator, zjarëmtare numrues, në kolonat e gjata ngjiten shpati të malit. Një kolonë që s'ka fund, kokën zhyt në bus. Me një përshëndetje kur hyn e me lutje në Zot, njëri tjetrit tu i than, trujt Zoti e dalë shnosh. Me kokë e duar larg nga qielli, o Zot nga vdekja na shpëto. Galeria larg, ecin shumë në këmbë, mbi shpat. E disa kilometra futen thellësit malit zi. Në një pusë thellë, pusi i vdekjes, ku jeta s'ka garanci. Për minatorët, paga sa për bukë dhe se nxjerrin flori. Nga thellë ku fryma të merret e nuk shohin dritë. Ku mungon oksigjeni e ditin gaz metani karbonik. Atje ku djemve të nënave, fytyra u verdhet. E pluhurat e nëndogës një kancer në mushkëri. Se cili, për kafshatën e gojës, e shpërblimi vdekja. Çdo ditë luftojnë për mbi jetesë me virusin galeri. E nëse vdesin nuk dalin fytyrbardh, por fytyrë nxirr. O, që paradoks, fytyrbardhët dalin fytyrë nxirr. E shfrytësuesit, shpirtër katran, fytyrbardh, ç'për fytyrim. Nuk e njeh më prindi djalin, fëmia nuk e njeh babain e tij. Kur dalin prej galerisë së tymnajave, e kështu pa mbarim. Kolona e minatorëve vuajtje e kthim. Kur njerëzit bëhen gati të bien me vjet, një kolonë ngjitet e një tjetër zbret. Me një kollë mushkërish nga helmi dinamitit, e gjithë ploz sikur punojnë në oxhak. Ujë që rrjedh, rrobat e shtatit u larg. Shpërthen revolta e tyre veç për pagë më të mirë, e asnjëherë për vdekjen që u kanoset.
se vdekja për ta asgjë para vuajtjes. Në galerinë e zezë të shpirt katranëve, që mbartin mbi shpirt vdekje njerëzore. Dhe në dalin në protest, kush është nismëtari? Nga puna, në rrugë flakin. Kërcënime edhe me jetë. Zjarëmtarët e minatorit që vdekjen u kanë në martej. Kërcënim ati që derë djersën, e djersa shkon të korri në pas të Zot. O Zot, ngriju abus qeshjen, shfrytzuesve korra. Bravo. Qesi Doni, uroj që të vjosh me libra të tjere. Me të njëjtën kohë, dua të përshëndes edhe zonjën që është kandidate për BSI-në, të njëjtën kohë jam të simpatizante e saj, në qytetin e Korçës ku unë jetoj, dhe faleminderit shumë për të nismë gjëmore, që libri ynë mos mbetet në përsertare, do të shitri. Po. Përpishet në gjitha format, të ndihmon gjitha autorit e tjerë. Faleminderit. Stop dhunës. Gruaja punon atë ditë gjithë familjes i shërben. Lan pastron rritë fëmijët, e nga puna të pret kur vjen. Po kur t'i ri në kafene dhe alkoholin konsumon, kur vjen në shtëpi morej pa fe, pa me gruan sulmon. Mos e ngri dorën në shtëpi, se fëmijët terrorizon. Dil në rrugë me djemë të rinj, atje forcën e provon. Faleminderit. Përshëndetje poetesh Donika, suksese, jam krenare që poetesha Tibrane Donika Gjura shkron shumë për mua. Atëherë, Tibrane isha, Tibrane ja, mundesha të lexoj që lexojnë nuk ka gjë, të tjetër. Të miria jonë, sonte me motrat ullëm të Tisedonë. Kur ishim të vogla në shkollë shkonim, një palë rroba, lashin, e ku e ta nuk s'kishim. Rreth Borisë Sobës, e gjithë pa vizëshim. Kur i thanim rreth zjarrit në stonë, pika nga gjaku i bënte me njohë. Kur vinim nga shkolla, ullëshim të hambu, të gjithë në një tas me grosh, i në di shumë lukë. Më tutje një sofër dhe një tjetër me dham, më shumë kishte ujë se ngjyrën të bardhë. Në dorë qeptën njoma, që ndizde i goja flak, e shpirt e din se qa kemi heq. Me prinj për talosi, duhe me flet, e tash me kushte më të mira jetojnë, ato vite të mirje, kur nuk i harrojnë. Përshëndetje. Jam shumë e gëzuar sot që jam në një promovim libri të një poetje nga Libra, sidomos nga Bujqiza, sepse është një vend vërtet i sert në klim, por mbart mbi vetvete njerëz shumë të zgjuar, njerëz të talentuar dhe të shparosin vlerat kudo ku janë. Unë e përshëndes zonjën Donika, duke i uruar që kur mos ishte roft pena, dhe për të zgjodha një poezi vërtet ishte edhe për të qeshur, edhe për të qarë. Shihemi në gjyq në të vëklam. Në këtë seancë ndërmjetësimi, sot Ardeni dhe Altini, dy vëllezër për babë e nanë, kërkojnë tokë në të vëklam. Zgjen gjuhën, s'merrën vesh, zonja Eni hyn në mes. Burdit tjetri, njërje burdit tjetri, se hyrë bëjnë gjithë miletin. Pse kështu ne u bëm, njëri tjetri nish me ngran, ullin i zërin se lapnam, se kur të vdesim këtu do t'i lam. Mungon edhe Arditi,
ka zënë këtë dritë shkolliti. I urojmë shëndet në jetë të vëklam të kthehet shpejt. Sot nuk pyet kush për tokë, as për dere, as për lopë. Kush i bën tokës izmet, të rinj e të rejat janë furbet. Tokat kudo janë bjerina, var e lule kullok batia, ç'na duhet toka more qyqar, 2 metra kemi mjaft për var. Donika Meta Gjura, të përshëndes të dashur, të falenderoj për këto vargje kaq të bukura dhe domethënëse. Më vjen mirë, vërtet më vjen mirë. Ju falenderoj. Faleminderit të gjithave poetishave që lexuan poezitë e autores Madhrestime Donika. Të urej shumë suksese. Një libër i përsosur, edhe sinqerisht është libër pranver në vargje, edhe lule na ke ofruar. Unë kam në fakt prezantimin e bëri dhe shefi Perikli Shuli, por ajo e nderuara që është kandidatur për deputete Esmeralda Demiraj u largua për shkak të agendës saja. Ilmi Dervishi është redaktori i librit që është në podium. Autorja Donika Meta Gjura dhe profesor Demir Rusi është i mirënjohur për neve tashmë. Është në podium në stafit që i mbështesin autoren e librit. Unë kam nderin nëse është i disponueshëm dhe miri të jap fjalën që të përshëndesi autoren dhe pas do mundohem që të bëjmë një thyrje disiplinash të leximit me një këngë të Kleas edhe gjithmonë dy princeshat i kemi të pranishme. Faleminderit. Kam shumë përsemër të gjëra, faleminderit gjithëve. Faleminderit së pari Donikës, libër gjumë që në dha sot në dorë, ka realizuar. Donikën nuk e kam njohur fizikisht sot për së pari. Di që është nga Vita, biblioteka nga një vend, në vjen e vend tjetër që nga Zerqani. Edhe unë kam punuar 2 vjet në vendin e Donikës, si ish ushtarak. Lexoj një vjesht të Donikës për nënën, se për nënën kam shkruar shumë. Bile në volume që kam botuar, ato që kam për botuar do të shkosnit veçanë vetëm për nënën. Edhe nënën të kësaj do të përshëndes Donikën, të joj suksese të vazhdimsi në rrugës së bukur poetike. Duaj nënën në njëri, sa ti jetë të gjallë, gjirin që ta më pi, të ta bëj hallat. Sa jo tash ka nevoj, ta levatoj me dashuri, ti afrohesh çfarë kërkoj, i moshurit bëhet 2 herë fëmijë. Nëse nëna të këshillon, ti zërin mos ja ngrej, fuktja ballin, merja dorën, e gojës së vaj fare. Nëna është margaritare, vjet që të ngrohë në çdo stin, nëna është një tesar, nëna e lind njëri. Mos e plak nënën jashtë, pasha perëndi. Nëse do të jetosh në pak, shtrëngoj fort në gjë. Bravo. Ja, Gresi e ka, me nënën e vendosur.
Gresi. Kam derin të ftoj për me lexuar poezinë e autores Kliton Shuli. Pas Klitonit do jetë Fiorella Kofsha. Pas Sherife Alko. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje zonja Donika. Unë zakonisht kur i marr librat në dorë, i shikoj me atë syun kritik, sepse edhe ti madhe kam poet, dhe normalisht kur përgatit në një libër të radhës, mundohet që të gjej tek neve apo të japim sugjerimet dhe të gjej më tepër gabimet. Jona një sy librit tuaj dhe libri titullohet Pranverë në vargje, por unë do të sjell pak thjesht në vargjet e tua, sepse do të interpretoj një poezi, Festa e Flamurit. Nëntor i festave të lirisë, i flamurit ton kombëtar, në çdo valle të shtëpisë, ardh për mirë për çdo shqiptar. Këtë liri të parë tanë lan, duke luftuar me turq e shkja, u la në gjak, kjo tokë antar, 29.000 dëshmor ran. Dole në male e luftuan, me djel e hën, në bor e shi, dhe pse gjaku der dhe i lumë, than, ja vdekje, ja liri. Jemi bite Skënderbeu, jo s'duroj me mprek në bajrak, për t'i dalë për zotat dheut, këtë trua dhe laj me gjak. Me 28 nëntor, në balkonin e shtëpis, Ismail Qemali në Vlorë, ngriti flamurin dhe shpalli pavarësin. Si sytë e ballit do t'a ruaj, është i bukur e kemi hak, brez pas brezi shqipe flamur, ku që zi, i larë me gjak. Faleminderit autorës që na solli këto vargje kaq të bukura. Sukses në librat e tjerë. Përshëndetje, jam Fiorella Kofsha. Së pari ju uroj sukses poetës Dibrane, Donika Metagjura, dhe shumë faleminderit për ftesën. Poezia ime është dashuria. Dashuria. Ju urrini kudo frymëzoni, me shpirt e zemër dashuroni. Dashuris I jepni vlerë, se jeta vjen veç një herë. Është e bukur, don kujdes, të bën të qash, e të bën me qesh. Thonë se nga stomaku vjen, edhe zemën ta rëmben. Atë çfarë në dashuri bën, asnjëherë s'bëhesh pishman. Trupin ta mban në formë, dashuroni pra, sa s'është vonë. Ju të reja e ju të rinj, ju që bëni dashuri, mos japni zemër plag, mos I vrisni fluturës stomak. Kush me shpirt dashuron, Zoti rrugën janë ndërçon. Dashuria mosh nuk njeh, je e vjetër apo je e re. Kur natyrshëm ajo vjen, pranver në shpirt të sjell. Nëse është e vërtet, kur ajo flaket në jetë. Ju përshëndes të gjithëve. Ju uroj sukses Donika në librin tuaj dhe artistësi në krishtarinë tuaj. Unë kam emocione sa më këroj Fiorella. Theo dhe njerë të lutem, mos më mbaj më ri, se si duroj do të lotët në sytë e tu të zi. Theo se s'mund të lë, se me ty jam dashuruar, nëse unë do t'jem hënk, ki tje do t'jesh për mua. Theo se të donë zemra, mos u bëj e vështirë, apo të rritet mendja, se s'po të marrë me të mirë. Theo, unë një fjarë të tash,
E ndjes po të kërkoj, as kam të drejtë të flas, e për ty të xhelozoj, hebu se për ty hënën poshtë e zbres, edhe yjet një nga një në krahët e tu dhe të vdes. Hebu e hajde këtu, se për mua ke le në tokën e qiell me shku, veç e imi atje. Faleminderit. Yeah.
Ju fjallën falenderuese autorja. Të nderuar mysafir, mirë se keni ardhur në promovimin e librit tim të parë. Së pari dua t'ju falenderoj për kohën dhe mundin që keni marrë për mua në promovimin e librit. Paraprakisht dua që të falenderoj stafin e Jehonës Shqiptare, që më bën të mundur realizimin e këtij promovimi, se pa këto nuk mund të realizohej ky event. Përveç tjerash, dua që të falenderoj dhe realizuesit e këtij libri, shtëpinë botuese MVB dhe redaktorin Ilmi Dervishi, bërësin e kopertinës dhe lektorin. Natyrisht, një falenderim i veçantë shkon për familjen time, e cila më ka ndihmuar moralisht që unë të dal sot me këtë libër. Ndoshta shumë nga ju mund të pyesni se pse jam misa poezisë. Sigurisht që çdo njeri ka pasionet e veta. Dhe unë si pjesë e kësaj shoqërie desha të kontriboj që nëpërmjet poezisë të paraqes anët pozitive dhe negative të shoqërisë që na rrethon. Jo me synim një ansor, por si një thirrje që të kemi një shoqëri të pastër. Poezitë e mia nuk janë të ngarkuara, andaj janë për çdo shtresë të popullsisë. Pra, libri që po e promovojmë përfshin poezitë të ndryshme që disa prej tyre u dëgjuan, por që poezitë e këtij libri janë të përfshirë, siç tham më lart, nga përditshmëria e jetës tonë. Secila poezi ka identitetin e vet. Pra, autori si gjithmonë është një opozitë e shoqërisë. Ai në mënyrë indirekte dhe direkte paraqet mllefin për një problem në poezi. Pra, ky libër ka edhe bukurinë e tij, sepse kemi edhe poezi që kur i lexon të mbushin me emocione pozitive dhe që të bëjnë jetën pozitive. Për këtë libër mund të flasim shumë, por do ja lëm lexuesit që pasi ta ketë lexuar të japë vlerësimin e tij. Mua si autore e librit nuk më mbetet gjë tjetër, veç t'ju falenderoj përzemërsisht për prezencën tuaj në këtë promovim të këtij libri, dhe nga kjo prezencë dhe këto fjalë të bukura që i përcollet më japin krah të vazhdoj dhe të shkruaj edhe në vazhdim. Edhe një herë ju falenderoj dhe miru pafshim në takimet e reja. Zoti ju bekoft gjithëve. Urime sukses. Atëherë urojmë dhe një herë autore për librin e ri, për prorjen e re, cila mandomenja që nuk do të jetë i fundit, po do të vazhdojë më tej, sepse aty duket, sepse është një trampolin e dukshme për të vazhduar në libra të tjerë. Në emër të Jehonës Shqiptare, jep një diplomë vlerësimi, penë e artë poetike, i jepet zonja Donika Meta Gjura, motivacioni diplomë vlerësimi për nder të botimit të librit me poezi të titulluar Pranverë në Vargje. Shoqata Jehona Shqiptare, kryetare ose presidenti e nderit, presidente Zamira Korançe, kryetare e eventit Zoja Margarita Xhepa dhe zoti Kujtim Hajdari, nën kryetar i eventit. Ju ta gëzoni, por eu nuk e din dhe një diçka që është pas. Unë këtë kam nderin që ata lexoj vetë, pasi autoren e librit Pranverë në Vargje, unë kam nderin si kryetare e Jehonës Shqiptare, që para jush të jap edhe antarësinë e shoqatës, kartën e antarësisë, që e ka internacionale, por edhe përfaqësuese e grupeve artistike të Bulqizës dhe përreth Bulqizës, çfarë janë fshatra, se fshati kanë lindur para talentëve qytetit. Dhe ne kemi nderin që t'i japim edhe një mirënjohje për antarësinë e eventeve të Jehonës Shqiptare, i jepet zonjës Donika Meta Gjura, këngëtare poetesh e mirënjohur, motivacioni për kontributin e dhënë si antare e shoqatës Jehona Shqiptare, përfaqësuese e grupave në Bulqizë, në art kultur dhe në eventet artistike internacional shqiptare. Me nderime për Jehonën Shqiptare Zamira Korançe, kryetare e eventeve deri kombit zonja Margarita Xhepa, nën kryetari i eventeve profesor Kujtim Hajdari.
ta gëzoni, shpresojmë që t'jesh dëlsish për kjo është e antarësisë tonë. Bashkon në një gjuhë e një zakon, në flamurin e Shqipoj, fluturon e Shqipjas nalet, i hap krahët pushton malet, kënde këngët ande i valet, unë në skenët e festivalet.